Nga Ebu Hurejra, Allahu e mëshiroft, transmetohet se profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Kur kalon te kopshtet e parajsës, merr nga aty aq sa të dëshirosh." Pra, shikoni rreth e qark që ka pemë të frutave të ndryshme. Mund të zgjedhësh dhe të marrësh nga cila do që dëshiron, të qetësohesh dhe ta shijosh atë. Dhe sahabët e pyetën: "Çfarë janë kopshtet e parajsës?" Dhe profeti alayhis salam i tha: "Xhamit janë kopshtet e parajsës." Më pas, sahabët e pyetën profetin: "Çfarë mund të zgjedhim ne atje? Çfarë mund të ham dhe pim?" Dhe profeti u tha: "Subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber." Pra këto fjalë që ne i përmendëm kur bëjmë dhikr, këto janë ato që do të mbushin me kënaqësi dhe lumturi. Këto fjalë të japin të njëjtën kënaqësi që ka ai person që ecën në një kopësht plot me fruta dhe që merr çfarë dëshiron nga ato. Profeti, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, e konsideroi dhikrin si një nga kopshtet e xhenetit në tokë. Prandaj dietarët na tregojnë se ka momente që në zemrat tona ne përjetojmë një eksperiencë shumë të lumtur dhe të gëzueshme kur bëjmë dhikr. Nëse njerëzit e parajsës do të kenë mundësinë që të shijojnë gëzimin që shijojmë ne kur bëjmë dhikr me sinqeritet dhe përkushtim, atëherë njerëzit e parajsës do të jenë shumë të begatuar. Ky është një nivel i besimit që mund të arrihet në këtë jetë, një nivel i cili, nëse ne do të ishim në parajsë, do të dëshironim që ta kishim përsëri atë përjetim. E gjithë kjo vetëm nga dhikri për Allahun. Ibn Taymija thot: "Në jetën e kësaj bote është një parajsë. Nëse një person nuk e përjeton parajsën e kësaj bote, ai nuk do të jetë në gjendje që ta përjetojë parajsën në botën tjetër." Kush është kjo parajsë? Të bëri të dhikër me sinqeritet dhe besim të plotë tek Allahu